plasërisht tema e nuses, nëse Mevlani e ka gjetur apo jo, se shkoi 35 vjeç dhe ai shprehet se askush nuk ka ngelur pa bisht, edhe laraska ka shumë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. A do gjesh në një grua me vlan se ngele në derë? Plaka ime thot, nuk ka ngel larask pa bisht. Kështu që pa me rak bryazerës se nuk do ngelesh pa nuse, ka thënë ai, me të qeshura duke nuk kuptuar se dhe ai vetë nuk do të mbes beqar, pasi edhe ai shumë shpejt do të gjej partneren e tij.